Veteranët e luftës antifashiste nacional-shlirimtare kanë përkujtuar sot 5 maj, ditën e dëshmorëve. Ata u vlerësuan këtë datë, por nga ana tjetër kritikuan pushtetin vendor në Shkodër për mos kujdes dhe vlerësimin e dëshmorëve. Kandidatja mazhorancës për bashkin Shkodër, Keri Bashdari, e shëqyruar nga deputetët qarku Shkodër dhe drejtues të institucioneve kanë kryer homazhe në ndërim të dëshmorëve të Adheut. Bashdari vlerësoj kontributin e dëshmorëve të Adheut. Por nga ana tjetër, duket se Partia Demokratike e Shkodrës dhe Pushteti Vendor kanë harruar 5 maj. Nuk dihet nëse vërtet ishte një arres apo veprim i qëllimshëm, megjithatë, ndryshe nga viti i kaluar, e djatha Shkodër harroi të kujtojë këtë datë të rëndësishme. Realiteti migjenian ekziston dhe në vitin 2015, teksa shembullin konkret e gjejmë në komunën Postrib. Vetëm pak kilometra larg qytetit të Shkodrës, familja Hyseni jeton sa për të mbajtur gjallë frymën. Një moshuar 71 vjeçare detyrohet e vetme të përballet çdo ditë me varfërinë ekstreme dhe sëmundjen mendore të dëbirit. Probleme në cmurët kronik, në astma, por edhe në rastet e reja të alergjive janë shënuar këtë fillim pranvere. Alergologu e Gjirlezha këshillon që në rast të komplikacioneve pacienti me njëherë duhet të drejtohet tek mjeku. Fshati Kosmaç në komunën e Bushatit garanton një mbështetje masive për kandidatin e PD Zefila në zgjedhjet e 21 qershorit. Në një takim me banorët e zonës me prezencën edhe të drejtuesve të lartë të Partisë Demokratike, kandidati Hila mori mbështetjen e banorëve. Kandidatja e PD-s për kryetari të bashkisë Shkodër ka zhvilluar takime në zonën e Velipojës, takimi i paru zhvilluar me banorët fshatit sektor. Më pas, takimet kanë vijuar në zonën e plazhit, ku është takuar me ato pak biznese që kanë filluar të bëjnë riparimet e nevojshme për sezonin veror. 21 subjekte operojnë pa leje midisore në qytetin e Shkodrës nga 78 në total, kështu deklaroi Alminda Mema, drejtore e qendrës Arhus, gjatë një takimi për menaxhimin e mbetjeve spitalore. Kryeinspektori i SPMU-t Montërthurja u shpreh se në këto 25 vite mund edhe të jemi helmuar. U kërkuat të gjehen zgjedhjet edhe një bashkëpunim më i mirë mes institucioneve për përmirësimin e situatës. Në Muzeun e Diktaturës është organizuar një takim me Arbnora Dushi, e cila ka përcjellur kujtime të ndryshme nga ndarja e kufirit Kosovë-Shqipëri. Një studim ky realizuar nga vetë Arbnora Dushi duke treguar kështu një histori të trishtë të popullit shqiptar. Prizreni Music Fest është festivali që do të startojë së shpejti duke sjellë një gamë të re të artistëve shqiptarë për të prezantuar këngët e tyre. Pas përfundimit të Prizreni Music Fest do të fillojë dhe organizimi për edicionin e dytë të festivalit Shkodra Fest, ku këtë vit duket se do të vijë një format më ndryshe. Star Sport është ndalur këtë të hënë tek e ardhmja vllaznisë dhe përdorimi i saj politik, siç është bërë 4 vitet e fundit. Të ftuarit në studio kanë qenë të këtij mendimi, duke aluduar se ekipi mund të përdoret sërish në të ardhmen. Ndërkohë që në pjesën e dytë Star Sport është ndalur tek suksesi i ekipit basketbollit vllaznisë, ku është shpallur kampion për të dytin vit radhazi.